Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të flasim për fjalën kyçe limit ose ndryshe klauzulën limit. Çfarë na ndihmon klauzola ose fjala kyçe limit? Unë kam ndërtuar një tabelë të thjeshtë që do të mbaj emra personash dhe moshën e tyre përkatëse dhe konkretisht në tabelën time kam 982 persona. Në qoftë se ne do I marrim këto rekorde dhe t'i kalojmë në një aplikacion, ose t'i shfaqim para një përdoruesi, ne nuk mund t'i shfaqim listën e plot, sepse në rastin tonë kemi 900 sa persona, por në realitet mund të kemi dhe miliona. Dhe në rastet e tilla ne nuk mund t'i marrim të gjitha të dhënat nga databaza dhe t'i çojmë tek përdoruesi, sepse kjo do krijojë shumë probleme. Dhe si rezultat ka mënyra që ne mund ta limitojmë sasinë të dhënave që ne mund të dërgojmë tek një përdorues. Dhe për këtë gjë përdorim pikërisht fjalën kyçe limit. Le të shikojmë disa shembuj konkret se si ne mund ta përdorim këtë fjalë kyçe. Le të themi që duam të marrim 10 personat e parë në listë. Pasi kemi bërë select mbi tabelën people, themi limit 10. Pra kemi thënë që me kthe vetëm 10 personat e parë në këtë listë. Në qoftë se ekzekutoni, do shikoni që marrim vetëm 10 persona. Postgres ka një veti që në momentin kur përcaktojmë një limit, fillimisht I bën order by ID, pra sipas primary key që kemi ndërtuar, dhe më pas merr elementat e parë. Siç e shikoni në rastin tonë është bërë order by ID dhe kemi marrë elementat me ID nga 1 tek 10. Mirë po, në qoftë se ne dëshirojmë, mund ta ndryshojmë këtë sjellje. Për shembull, le të themi që duam të marrim 10 persona të parë të renditur sipas emrit. Në një situatë të tillë, para fjalës limit vendosim kushtin e renditjes. Të themi order by name. Po ta ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që tashmë elementat ose rekordet janë të renditur sipas emrit, prandaj të gjithë emrat fillojnë me shkronjën A. Dhe më pas kemi selektuar vetëm 10 persona. Kjo gjë mund të dallohet lehtë edhe nga ID-a, sepse ID-a nuk fillon nga 1 tek 10. Pra renditja tashmë është bërë sipas emrit. Mirë po, renditja mund të bëhet dhe sipas çdo kolone tjetër, pra mund të themi the person age dhe vendosim limitin, po të ekzekutojmë këtë query, tashmë renditja bëhet sipas moshës dhe mosha minimale që kemi në database është mosha 5 vjeçare. Dhe këtë moshë kanë personat në listë. Patjetër që mund ta ndryshojmë limitin, le të themi që duam të marrim 100 persona, mund ta bëjmë një gjë të tillë, dhe po ta shikoni kemi marrë 100 persona të renditur sipas moshës, pra fillimisht kemi me moshën 5, më pas me moshën 6, 7 dhe kështu me radhë. Ky është përdorimi më I thjeshtë I fjalës kyçe limit I kombinuar me order by. Mirë, po ne mund të përdorim dhe një gjë tjetër. Le të themi që duam të selektojmë një numër të caktuar rekordesh, pasi kemi anashkaluar një numër të caktuar rekordesh. Për shembull, le të themi që dua të selektoj 100 personat e radhës të cilët vijnë pas 100 rekordeve të para. Për të bërë një gjë të tillë, ne përdorim fjalën kyçe offset dhe vendosim 100. Çfarë kemi bërë në këtë rast? Në këtë rast kemi thënë që anashkalo 100 personat e parë duke vendosur offset 100 dhe më pas merr 100 personat e radhës. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që pikërisht mosha minimale është 13, sepse janë anashkaluar 100 persona dhe më konkretisht personat me moshë 5, 6, 7 dhe kështu me radhë. Le ta hesim fillimisht order by. Në qoftë se ekzekutojmë përsëri të njëjtin query, do shikoni që ID-a minimale është 101. Pra do të thotë që 100 rekorde nga lista janë anashkaluar. Kjo metodë pune na lejon që ne të ndërtojmë faqosje në internet. Për shembull, le të themi që duam të ndërtojmë një website I cili ka pagination ose faqosje në fund të faqes, ku ne mund të kalojmë tek faqja e dytë, faqja e tretë dhe kështu me radhë. Dhe për ta bërë një gjë të tillë, ne fillimisht përcaktojmë se sa rekorde duam të shfaqim në
faqen aktuale, le të themi duam të shkasim 20 rekorde, pra vendosim limitin 20. Le të themi që faqja aktuale është faqja numër 2, vendosim 2 herë 20, që është numri i elementave që ka faqja, dhe në qoftë se ekzekutojmë këtë query, do shikoni që janë shmangur 2 faqe, pra nga që ka filluar tek numri 41, tregon që jemi tek faqja e tretë. Pra duke përdorur një formulë të thjesht matematikore dhe kombinimin e fjalëve limit dhe offset, ne mund të ndërtojmë një pagination ose faqosje në një aplikacion të caktuar. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur mbi fjalën kyçe limit. Bashkëmirëpafshim në tutorialin e radhës.